Analisti politik dhe bashkëpunëtori i lartë i Këshillit për Politika Demokratike nga Berlini Bodo Weber vlerësoi se jo vetëm autoritetet serbe e fshehen ardhjën e kancelarit gjerman Olaf Scholz në Serbi deri në ditën e fundit, por edhe autoritetet gjermane dhe Komisioni Europian. Në intervistë për portalin serb Danas, ai tha se vizita ishte paralajmëruar vetëm 2 ditë përpara mbërritjes në Beograd dhe se ishte një njoftim i pazakont afatshkurtër, dhe shtoi se ky misteriozitet i është dukur si i dyshimt. Pas këtij misterioziteti fshihet gjithmonë e njëjta karakteristikë. Së pari është një lloj marrëveshje nga ato që njihen si të ndyra, në të cilën aktorët e përfshirë janë plotësisht të vetëdijshëm për papastërtinë e sipërmarrjes së tyre. Dhe së dyti, aktorët perëndimor të përfshirë nuk kujdesen për dëmet e mëdha që mbeten pas këtyre marrëveshjeve të ashtu quajtura të lira, por që qëllimet parësore të tyre duken më vonë, deklaroi Weber. A i vlerësoj gjithashtu se gara për litiumin i gjatë në etheve të dikurshme të arit, por se sot nuk ka më koloni. Tani janë regjimet të korruptuarit, të cilët kërkojnë pjesën e tyre të byrekut. Kam frikë se qeveria e kancelarit Scholz, duke përqafuar regjimin autokratik korruptiv të Aleksandr Vučićit, po përsërit gabimin e qeverisë Angela Merkelit në vitin 2014, kur pas aneksimit të paligjshëm të Krimes nga Putini, në vend që të zvoglonte varësinë nga energjia ruse, e thelloi bashkëpunimin në fushën e energjisë, deklaroi Bodo Weber.